Moderatorja një hurshiptare celebron dashurin në një ditë speciale 5 vite pas ceremonisë madhështore. Moderatorja njohur Fiori Darda ka bërë zyrtarisht celebrimin me partnerin e saj prej vitesh, Donard Asani. Kujtojmë se moderatorja dhe regjizori mbajtën një dasë madhështore disa vite më parë, por nuk ishin të martuar ligjërisht. Dje ata kanë lidhur kuror për gjithmonë me njëri tjetrin. Fiori ka ndarë disa fotografi nga ceremonia e thjesht me familjarët e tyre. Ata kanë vendosur të bëjnë celebrimin në një ditë speciale për regjizorin pasi feston 50 vjetorin e lindjes. Dasëm po, fëmi po, celebrim. Muka jeti na kishte lëm pa u martuar ligjërisht. 5 vite pas dasmës mbrëm në 50 vjetorin e bashkëshortit, vendosëm të jemi bashkë edhe në certifikatën familjare. Tashmë, jemi edhe ligjërisht burë grua. Vendosa të mbajam emrin tim, ka shkruar ajo. Në një intervist në vitin 2017, herën e parë, ishte kur lindi Abeli Nardi shkon për ta regjistruar dhe nuk e regjistron dot në lagjen e ti, sepse nuk ishim të martuar. Shkuam për të martuar dhe kërkon të një kohë prej 2 javësh që të shpallej martesa dhe të kryej celebrimi. Nuk na priste koha sepse duhej regjistruar djali dhe elam. Këtë radhë shkova për të kërkuar për të martuar dhe më thanë se je shumë vonë. Sepse në datën 9 mars, kur do të martohesh, nuk e bëndot, sepse duhen shpalur 2 javë për para. Dhe e kemi lënë celebrimin, tha aso kohë moderatorja.